Në prag të zgjedhjeve vendore të 14 majit, ministri i drejtësisë Sulsi Manja deklaroi se janë marrë të gjitha masat për mbarvajtjen e procesit në të gjitha burgjet në vend, me qëllim që të dënuarit që kanë të drejtë vote të shprehin vullnetin e tyre. Në datën 4 ka dalë ekstrakti i fundit zgjedhor dhe referuar këtij ekstrakti, drejtoria e përgjithshme e burgjeve ka bërë koordinimin dhe bashkëpunimin me njësitë e qeverisës vendore aty ku ne i kemi institucionet tona, për të parë nëse të paraburgosurit dhe dënuarit janë në listat e zgjedhjeve, dhe referuar këtij ekstrakti, ne garantojmë që të gjithë paraburgosurit dhe dënuarit që kanë të drejtën e votës në datën 14 maj gjenden në lista. Një tjetër mas paraprake e marrë nga Ministria e Drejtësisë është pajisja me karta identiteti e të dënuarve dhe paraburgosurve. Për personat të cilët do t'izolohen në burg pas datës 4 prill apo ata që do të transferohen, Manja tha se atyre do t'u garantohet e drejta e votës përmes gjykatës. Banorët rezident që do të vinë në institucionet tona pas datës 4, pra kur ka dalë ekstrakti i fundit i regjistrit të gjendjes civile. Edhe këtu kemi marrë masat me administratat tona të ekzekutimit të vendimeve penale, duke ju drejtuar gjykatës. Pra ligji zgjedhor thot shumë qartë. Çdo i paraburgosur që do të vinë në institucionet tona apo që do të lëvisë nga njëri institucion tek tjetri për shkak të masave që ka marrë drejtoria e përgjithshme e burgjeve, ne do t'i drejtojmë gjykatës për t'i regjistruar në listën e zgjedhjeve. Ministri u shpreh se do të ndalojnë lejet shpërblyese për të dënuarit për të shmangur përfshirjen e tyre në procesin zgjedhor, përjashto lejet për rastet e fatkeqësive familjare, por sërish me miratimin e prokurorit.